Si rezultati një hetimi të kryer nga specialistët për hetimin e krimit ekonomik financiar, me trejtimin e prokurorisë gjukatës e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Turës, në kuadër të një procedimi penal të regjistruar në muarin shkurt të vitit 2023 në këtë prokurori, është organizuar dhe finalizuar operacioni i koduar tjetërsimi. Gjatë këtij operacioni, është ekzekutuar masa e sigurisë Ares Peburg, caktuar nga gjukata e Durrësit për shtetasit me inicialet LG 58 vjeç, DT 61 vjeç, të dy banues në Durrës për veprat penale, mashtrim dhe pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Për shtetasit AK 33 vjeç, GN 44 vjeç, të dy banues në Durrës për veprat penale, pastrim i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Për shtetasin LK 35 vjeç, banues në Durrës, ish drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës për veprën penale shpërdorimi detyrës. Në vijim të hetimeve, ia shpallu në kërkim shtetasit me inicialet MZ 46 vjeç, banues në Durrës, ish jurist. Shtetasi KK 65 vjeç, për veprën penale mashtrim dhe pastrim i produkteve. Nga hetimet dyshohet se këta shtetas në bashkëpunim me njëri-tjetrin kanë tjetërsuar dokumentat e një pasurie të paluajtshme tok në lagje me numër 15 të Durrësit. Nga tjetërsimi i dokumentave, shtetasi arrestuar LG ka përfituar në mënyrë të paligjshme një sipërfaqe prej 750 metra katror, ndërsa shtetasi DT babai i 61 vjeçarit arrestuar ka përfituar një tjetër sipërfaqe toke. Shtetasi me inicialit LK, MZ dhe AK dyshohet se duke shpërdoruar detyrën në ASK Durrës kanë letësuar tjetërsimin e pasurisë së paluajtshme. Në kuadër të këtij procedimi penal, është ekzekutuar masa e sigurisë detyrim për paraqitje për shtetas të tjerë. Gjithashtu, në kuadër të këtij procedimi penal, është vendosur dhe një sekuestro preventive pasurie paluajtshme në lagjen 15 të Durrësit. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës.